Përfaqësues të institucioneve vendase dhe atyre ndërkombëtare në Kosovë thanë sot se do të luftojnë pa kompromis kundër krimit të organizuar në të gjithë vendin. Komentet e tyre pasuan arrestimin e një pjesëtari të komunitetit serb në veri në kuadër të hetimeve në ndyshimet për përfshirje në krim të organizuar. Ky arrestim u kundërshtua nga udhëheqësit e serbëve në veri të Kosovës, të cilët kundërshtojnë çdo përpjekje për vendosjen e autoritetit të Prishtinës në atë zonë. Nga Prishtina njofton korrespondentin Besim Abazi. Misioni Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit bëri të ditur sot se ka arrestuar një person në pjesën veriore të Kosovës në ndyshimet për përfshirje në krim të organizuar. Në një njoftim të këtij misioni thuhet se arrestimi që ndodhi në rrugën ndërmjet Zubin Potoku dhe pjesës veriore të Mitrovicës, zonat banuara me shumicë serbe, është pjesë e hetimeve rreth krimit të organizuar, pastrimit të parave, kontrabandës me karburante dhe shmangjes së taksave. Operacioni thuhet se është kryer nën përkujdesjen e forcave pashtruese të NATO-s. Euleksi nuk ka bërë të ditur identitetin e të arrestuarit, ndërsa përfaqësuesi lokal të serbëve në veri thanë se fjala është për Jevrio Pantelić nga komuna e Zubin Potokut. Ata thanë se është e papranueshme që serbët të arrestohen për fshehje të taksave ndaj qeverisë së Republikës së Kosovës që serbët nuk e njohin. Ndërka shefi Euleksit, Ksavije Budimanjak dhe ministri punëve të brendshme të Kosovës Bajram Rexhepi thanë se do të jenë të pakompromis në luftën kundër krimit të organizuar në gjithë Kosovën. Zoti Budimanjak tha se kishte një veprim i kërkuar nga gjykata dhe njësoj do të veprohet sa herë që kërkohet nga drejtësia. This is an ongoing willingness by Eulex to target organized crime. Kjo është një katëshmëri e vazhdueshme nga ana e Euleksit për të goditur krimin organizuar në gjithë territorin e Kosovës, tha zoti Budimanjak. Ndërsa ministri Rexhepi tha se fjala është për një rast të nivelit të lartë të krimit të organizuar. Dhe urojmë që mos jetë rast i izoluar, po të ketë edhe matutje arrestime. Dhe ndaj kriminelve nuk ka pardon, pavarësisht cilit komuniteti takojnë. Dhe në cilën pjesë të Kosovës gjindën ata. Pra kjo ishte synimi, qëllimi dhe bashkë me zotin Budimanjak me të cilin jemi shumë gjatë edhe si komandant i këforit, ekziston për kushtimi që bashkarisht të arrim suksese më të mëdha. Vendosja e sundimit të ligjit në veri vazhdon të jetë një prej sfidave kryesore, me që atje nuk funksionojnë as gjykata, të paktën jo me personel vendas. Ambasadori amerikan në Prishtinë Christopher Dale thanë ndërkësi se në Kosovë ekziston një sistem i vetëm ligjor dhe s'mund të ketë dy të tillë. We all know that there is one constitution and one legal system in Kosovo. Të gjithë dimë se ka një kushtetutë, një sistem ligjor në Kosovë dhe nuk mund të ketë dy sisteme të ndara gjyqësore që funksionojnë në konkurrencë me njëri tjetrin, thanë ambasadori Dale. Edhe më shumë se 3 vjet pas pavarësisë së Kosovës, veri i vendit ka mbetur jashtë rendit kushtetues të saj për shkak të refuzimit të qytetarëve serb për të integruar në jetën politike në shtetin e ri. Autoritetet ndërkombëtare thonë se kjo çështje do të jetë temë bisedimeve që zhvillohen aktualisht ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, por veri është se do të mbetet pjesë e Kosovës, duke hedhur poshtë mundësinë të ndarjes së tërësisë toksore të saj. Për Zërin e Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.